Ada dhe Veleçiku, pjesë e grupit A të kategorisë së dytë të futbollit shqiptar, janë ndeshur në fushën sportive Adriatik të Velipojës. Ballafaqimi në fjalë që luaj për llogaritë javës së katërt ishte një rëndësie të veçantë për vendasit, të cilët me tre humbje të radhazi të pësuara në tre javët e para kërkonin të merrnin pikët e para të këtij fillim kampionati. Nga ana tjetër, edhe Veleçiku, udhëtues, një ekip i investuar këtë sezon për të kualifikuar në kategorinë e parë, kishte deklaruar në prekëndeshje se kërkonte fitoren. Ishte kjo arsyeja që të dyja skuadrat janë futur në fushën e lojës të mobilizuar për të dhënë më të mirën e tyre. E veçanta kësaj sfide ishte se 48-vjeçari Altin Xhahysa, që në protokollin e Adës figuron si trajner i kësaj skuadre, e ka nisur ndeshjen si kapiten skuadre, duke përsëritur atë që bëri një javë më parë në sfidën Vora Ada, ku luajti 90 minuta titullar, por këtë radhë një tërheqje muskulare e pësuar nga mesi pjesës së parë e detyroi të largohej nga fusha e lojës për të kaluar në pankin për krah kolegut të tij, Etrit Nika. 0-1 për Veleçikun është mbyllur pjesa e parë, fal golit të shënuar nga Arsen Hajdari, pasi një të dhënë nga Arsen Banushaj nga djatha e sulmit Koplikas. Ada, e dominuar me djem të rinj, e nis me energji pjesën e dytë, duke kërkuar golin e barazimit, por në të 56-ën ndëshkon veten me një autogol të shënuar nga Kola. Me 0-2, Veleçiku duket më i qetë për të administruar ndeshjen, por këtë qetësi ja prish Leçeja, që me golin e shënuar me kokë në minutën e 69 shkurton diferencën në 1-2, duke rihapur takimin. Minutat në vazhdim shoqërohen me një luftë fortë sportive. Velipojakët për të barazuar rezultatin dhe Koplikasit për të ruajtur avantazhin 1-2. Kundër sulmi i djemve Koplikas, të drejtuar nga Dritan Smajli, ku det dy herë radhazi me dy gole të tjerë që kanë për autor Marcel Ragami dhe Alfred Kaçaj, përkatësisht në minutën e 76 dhe 90. 5 minuta të fundit shtesë nuk sjellin asgjë të re, duke lënë në fuqi avantazhin 1-4. Në favor të Veleçikut, i cili me këtë 3 pikësh shkon në kuotën e 10 pikëve. 3 fitore dhe një barazim e shënkollin në transfert, duke ecur i sigurt drejt objektivit të kategorisë së parë. Në futboll nuk ka ndeshje të lehta. Kuptohet unë kisha menduar ndryshe për jetë vërtet, duke qenë se kundërshtari kishte nevojë për pikë, por skuadra ime sot reagoi jashtëzakonisht mirë, interpretoi lojën ashtu siç duhet. Çka na solli, pastaj shkojmë drejt tij rezultatin. Jo vetëm te ata, por në çdo klub kur ekipi hub, normalisht situata nuk ka si ne kanë mirë. Djemt po dojnë, po dëshirojnë, sidomos sot e tregunin për jashtim me trinëshit e para, sot tregunin i fort besimit, sot tregunin i fort guximit, pra si na e kena të mujtë, na e kena të mundshme për me luajtë dhe me fituar.